Me një ceremoni të bukur dhe madhështore nga Bashkia e Vlorës dhe organizatorët e eventit të përbashkët të basketbollit mes Shqipërisë dhe Kosovës, u çel në Vlorë faza finale Ligës Unike për femra. Të pranishmit që ndoqën ceremoninë ishin edhe autoritetet më të larta të shtetit dhe të pushtetit nga Shqipëria dhe Kosova, shumë të ftuar si dhe një numër spektatorësh i konsiderueshëm. Aktiviteti pati element të rëndësishëm artistik, të cilët e karakterizuan atë duke sjellë në Vlorë për të tretin vit me radhë këtë event të rëndësishëm. Në ceremoninë organizuar, kryetari i Bashkisë së Vlorës Ermal Dreda theksoi se është nder për Vlorën që pret të tilla aktivitete. Dua të falenderoj Vlorën sot për cilën organizimi i këtij eventi, shpresoj të kemi sa më shumë dhe i bëjmë një pozitiv Vlorës së Vlora deri këtu. Edhe se vini çka do të fitoj, shpresoj që të rritë posta zhvillimi. Shujurime e suksesit të gjithëve, edhe fiton të mirë. Për presidentin e Federatës Shqiptare të Basketbollit Avni Ponari, ky është një aktivitet shumë i rëndësishëm dhe një ndjesi shumë e mirë për të dyja shtetet dhe kombin tonë. Mundësi shumë e mirë e një aktivitet e shumë të rëndësishëm. Liga Unike, do të jetë një aktivitet e ketë një rolën e gjithkohshme si që ka parë gjithmonë në Vlorë e që ka parë gjithmonë për krasave kombëtare në Vlorë. Uroj që aktivitetet të bëhen shumë bukur se që ka nisë. Drejtuesja e klubit shumë sportësh flamurtari Elona Asanaj falenderoi Bashkinë e Vlorës dhe në veçanti nën kryetarin Klevis Kaso për mbështetjen. Me mbështetjen e Bashkisë dhe kryetarit të kemi asnjë dhe Klevis që është suporti më i madh. Në aktivitet u ndanë edhe disa certifikata mirënjohje për autoritetet vendore. Është për zotin Ermal Dreda. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit juve zotin kryetar. E dyta është për zotin Klevis Kaso. Ja, ishte surprizë këtu. Ish basketbollist, do të thuash një gjë atë. Ka përshëndetur aktivitetin edhe nën kryetari i Bashkisë së Vlorës Klevis Kaso, njëkohësisht kandidati i Partisë Socialiste për deputet. Është kryetari i klubit, është ai që ka shkuar për sot fjalë të mia. Kemi 2 vjet që në qytet është bërë janë bërë 54 aktivitete sportive, falë nga angazhimi realisht shumë të madh të kryetarit të Bashkisë për të dedikuar fonde për sport në qytetin. Dhe do të falenderoj që gjithkohës edhe pastaj klubit të bërë Ligën Unike në Vlorë ishte prapë në shtetin e Kosovës. Duhet ta falenderoj klubin shumë sportësh dhe Federatën Shqiptare të Basketbollit që në 5 vite Ligën Unike 3 aktivitete janë bërë në shtetin. Faleminderit gjithë. U ndan gjithashtu edhe certifikata mirënjohje për të pranishmit basketbolliste femra dhe basketbollist meshkuj, të cilët kanë dhënë kontributin e tyre për klubin shumë sportësh flamurtari. Nga ana e tij, presidenti i Federatës Shqiptare të Basketbollit Avni Ponari për televizionin 6+1 Vlora tha se ky aktivitet është një fest në qytetin bregdetar. Një nga aktivitetet e rëndësishme të Federatës Basketbollit dhe të Shqipërisë dhe Federatës Basketbollit të Kosovës është edhe Liga Unike, që tashmë ka krijuar traditën dhe historinë e saj. Një ëndër shumë e vjetër, por një ëndër e bukur. Basketbolli i Kosovës, femra dhe basketbolli i Shqipërisë tashmë në Final Four këtu në Vlorë për të tretën herë, më duket. Dhe natyrisht që përfitoj nga rasti për të falendëruar Bashkinë, drejtorin e sporteve, antarin e kryesisë Klevis Kaso për mbështetjen dhe organizimin e aktivitetit. Mendoj që do jetë një aktivitet shumë i bukur dhe do fitoj ekipi më i mirë. Duket që përgatitja është cilësore dhe ekipet janë në formë mirë sportive. Përballja e parë ishte ajo mes Bashkimit dhe Flamurtarit. Ekipet e kishin mbyllur sezonin e rregullt respektivisht në vendin e parë dhe të katërt. Të mbështetura nga publiku i zjarrt që kishte mbushur pallatin e sportit, vlonjatet e drejtuara nga trajneri Agim Talipi bën një ndeshje të madhe, duke i mundur Prizrenaset me rezultatin 80-82. Për të bërë kështu, ekipi parë finalist i Ligës Unike të edicionit 2024-2025, takimi ishte i bukur dhe me rivalitet të lartë deri në sekondën e fundit, ndërsa Flamurtari e bëri diferencën me një periudhë të tretë të shkëlqyer. Pas ndeshjes, shefi i klubit shumë sportësh Flamurtari Elona Asanaj dhe trajneri Agim Dalipaj u shprehën me emocione për këtë rezultat
dhe kalimin në finale. Dua të përshëndes të gjithë tifuzat që kanë ardhur dhe kanë mbështetur ekipin e Flamurtarit sot si asnjëherë. Sot ishte si një finale. Jemi ndeshur me Bashkimin që ishte në vend të parë në tabelën e klasifikimit. Të mposhtin Bashkimin do të thotë që ekipi Flamurtarit është një ekip i shkëlqyer, një ekip i jashtëzakonshëm, që e tregoi edhe një herë me mbrojtjen që bëri dhe me grupin, me dëshirën për të fituar, bëm të mundur që kjo ndeshje të fitojë nga ne. Edhe një herë faleminderit të gjithëve që ishit pjesë e kësaj fitoreje sot. Kaluam gjysmën finale një herë. Është shumë e rëndësishme që kaluam gjysmën finale. Fitore shumë e rëndësishme, duke ditur kë skuadër kishim përballë. Bashkimi ishte një skuadër që i kishte të gjitha fitore, përveç një humbje kishte. Në 2 ndeshjet që kemi bërë në Ligën Unike në Prizren dhe këtu, jemi rau, po edhe në Prizren dhe këtu ka patur rivalitet dhe momentet të caktuara kanë ndodhur që skuadra e Bashkimit ka arritur të fitojë. Po ne kishim studiuar lojën e Bashkimit duke parë pikat e forta, cilat ishin lojtarët kryesore dhe në sajt të mbrojtjes që bën ndaj lojtarëve të Bashkimit, sidomos ndaj 2-3 lojtarëve që kishin gjuajtje për 3 pikë, besoj që ne paralizuam dhe arritëm sukses. Ndeshja ishte emocionale, ishte me shumë intensitet, kishte, nuk kuptohet që edhe gabime nga 2 palët u bën, po në këtë rast fiton ajo skuadër që gabon më pak. Kështu është loja e basketbollit, kush gabon më pak, fiton. Arritëm të shkëputeshin, e administruan lojën, megjithëse në fund fare u balancua, po në gjysmë finalen e mbrëmjes, e cila nisi me mbi 1 orë vonesë, në krahasim me orarin e parashikuar, Peja mposhti Partizanin me rezultatin 73-64. Liga Unike e Femrave ka mësuar skuadrat finaliste të këtij edicioni, teksa për trofeun do të matin forcat Flamurtari dhe Peja. Vlonjate dhe vajzat nga Kosova kaluan me sukses mbrëmjen e dieshme provat e gjysmë finaleve, duke mundur përkatësisht Bashkimin dhe Partizanin.